Akademia e Futbollit Shpresa, në gjirin e së cilës janë mbi 70 fëmijë të grup moshave U7, U9, U11 dhe U13, ka mbyllur një vit të suksesshëm ku puna kryesore ka qenë në përgatitjen dhe nxjerrjen e elementit të talentuar dhe me perspektivë. Po punojmë me moshët e vogla, falë edhe punë shumë të mirë të profesorëve që bashkëpunojmë me ta, profesora Mehmeta dhe Olti Drabeja, të cilët po bëjnë një punë të jashtëzakonshme, ku shpresoj shumë me hapa që po hedhim. Për momentin kemi rreth 70 sportista, gjatë që për cilën shpërndahen në U11, U9, U7 dhe U13 dhe jam shumë i kënaqur për cilësinë që kena në ekip. Them të drejtën, është fat dhe duhet t'i falenderoj edhe familjarët e këtyre fëmijëve të cilët bashkëpunojnë me ne prej disa vitesh. Është kënaqësi të punosh me fëmijët, pavarësisht se eksperienca e jam edhe si mësues i edukimit fizik, normalisht i bën një shtesë më tepër, por flas 2025 për ekipin Shpresa ishte mjaft aktivitete, me mjaft ritëm, dhe shpresojmë edhe 2026 të jetë po me të njëjtin ritëm. Mani ka një karrierë të gjatë si trajner, ku krahas Shirokës ka bashkëpunuar edhe me Vllaznin, Tërbunin e Pukës e tjerë, por puna me moshat thotë se është një kënaqësi tjetër. Emocion edhe kënaqësi t'i japin moshat, por satisfaksionin më të madh e kam marrë tek Shiroka. Pavarësisht se unë kam punu rreth 2 vite e gjysmë tek Puka, po ashtu rreth gati 2 vjet edhe tek Vllaznia, ndoshta me angazhime të ndryshme, por pjesa e Shirokës është emocion veti, edhe falenderoj edhe për besimin si presidentit e ashtu dhe sportistave, të cilët ndoshta janë përgjigj me maksimumin tem. Shpresoj që të eci me këtë hap, sepse është angazhim që është kohë që dën angazhim, por edhe t'jepat kënaqësinë. Në familjen Mani është shtuar ditët e fundit edhe një licencë trajneri me djalin e tij Endrin, që është pjesë e Vllaznisë, krahas përshëndrimit për fazën e dytë të kampionatit të moshave. Në adresë të Akademisë së Futbollit Shpresa kanë ardhur 2 ftesa nga Italia dhe Gjermania për pjesëmarrje në turne të rëndësishëm ndërkombëtar. 2026 do të jetë plot e mushën me aktivitete për Akademinë Shpresa, sepse këto ditë na kanë ardhur 2 ftesa për në Itali dhe në Gjermani. Shpresoj shumë që ta organizojmë dhe të realizojmë këto aktivitete, sepse edhe për fëmijët është kënaqësi, por edhe për prindërit është hap më tepër.